Unë përfundova në burg dhe më vjen keq sepse u shkatrova. Të lidhes me hoqën dhe si dhunë në familje si që bën media, se ti e ke parë. Elisa vinte te burgu bashkë me motrën, me familjen time, më takon te burg. Duke më përmend nënën e ndjerë, si kisha bërë as 2 setat akoma, i thash qohu të lutem, u qua, mere vajzën tate në qoftë se do të vi me vete, edhe largon nga shpimi, më tha do marrë dhe djalin. Ti nuk e djal me mua, i thash, vjerës. Ata tani e marrin djalin, shkojnë jetojnë në Tiranë, Teta nuk ta gënjej një fjalë pasha këtë pikë ujtje më vraf. Mora një 12.000 euro në xhep, vajta në Tiranë, dhe mora një shtëpi me qira, pas gjendjen e saj ishte bërë u hapita që ka qenë shumë e bukur në realitet. Ishte kthyer domethënë në një gjendje katastrofike dhe më hodh në qafë, më përqafoj dhe më tha, më fal, kam bërë shumë padrejtësi, kam dhe mesazhe që më thot, e di ke të drejtë, kemi bërë padrejtësi pafund unë dhe nëna ime.